Parlamenti i Republikës së Maqedonisë me 61 vota pro dhe një të përmbajtur e ratifikoi marrëveshjen për fuqishmëri të mirë dhe bashkëpunim ndërmjet Republikës së Maqedonisë dhe Republikës së Bullgarisë. Ministri për punë të jashtme Nikola Dimitrov në fjalimin e tij para deputetëve tha se marrëveshja është e rëndësishme për shkak se të dyja anët kanë gjetur vullnetin që të dalin nga qëndrimi betonizuar. Për LSDM-n marrëveshja për fuqishmëri të mirë po i mbyll çështjen disa vjeçare dhe është në interes të dyja shteteve dhe të qytetarëve të tyre. Për VMRO do përmënen Republika e Maqedonisë me këtë marrëveshje është dëmtuar sepse nuk e definon popullin Maqedonas. Ratifikimin e marrëveshjes për fuqishmëri të mirë me Bullgarinë e përshëndeti edhe komisionari për zgjerim të Bashkimit Evropian Johannes Hahn dhe drejtuesit institucional më të lartë shtetëror në Bullgari. Para seancës në të cilën ratifikoi marrëveshja, fjalim kishte edhe ambasadori i Bullgarisë në Maqedoni, Ivan Petkov Velikov, i cili tha se marrëveshja për fuqishmëri të mirë është bazë e mirë për bashkëpunim të mëtejmë ndërmjet të dyja shteteve.